Përshëndetje dhe mirë se erdhe në një tjetër video në kanalin tim. Si të përshikoni nga titulli, sot do të kemi fustane. Çfarë fustane? Përdasmën. Përdasmën, fustane në seri, jo fustane përdasmën. Se fustane përdasmën janë fustane që vishen në dasëm. Okej, unë kam zgjedhur 5 fustane tek shi im, fustane që vërtet i përshtaten stilit tim. Një nga ato e kam ndarë veçma, sepse është një ndër fustanët pretendent që mund të vesh në dasmën për gjendje civile, pra po flasim, sepse në dasmën që do kemi në Shqipëri të Madhe, do kemi një fustan princeshes. Okej, të fillojmë. Jeti emocionuar. Oh, prisni, dhe Stefani do jetë ai që do japi pikët sot. Pra Stefani po më filmon, është mbrapa kamerës dhe duke qenë se unë këto fustana nuk do t'i vesh në dasmën, Stefani është i lejuar që t'i shikoj. Okej? Shkojmë të parin. Je emocionuar? Po. Zema? Po. Kur në gjemi një fustane shumë mirë, ti do të... Azo, bëhetën? Ta mbash? Po, jo. Unë i kam provuar fustanet, dhe fustane që mua më pëlqeu më shumë, e lash më njanë. Azo, das klaj, das mirë ke falen hatë, habe ishë andërzajt e gishtelë. Tu zis das nishtë. Ti nuk e shikonë. Por, për fustanet që kanë mbetur dhe që mua nuk më pëlqen, ti mund t'mi japësh mendimin tënd, sepse prap janë shumë të bukur, por unë kam mbajtur më të bukur. Okej, shkoj te fustani i parë, siç e shikoni, kam hapur dhe i kam provuar pak. Voilà! Okej! Ky është fustani i parë. Atëherë fustani është me një fjongë këtu. Dhe ka prerje beli dhe vjen i gjatë si një mërmaj siren, si një siren. Shiko edhe këtu mbrapa, zemër ka një copë ekstra. Nishtë me në shua? Ka një copë ekstra që ta bëj bishtin akoma dhe më të gjatë. Atëherë copa është shumë elastike dhe shumë e flotë, besoj që ta mbledh belin, dhe për të gjitha ju vajza që i keni qef këto fustane pas trupit, besoj që ky do jetë një sugjerim shumë i mirë, por unë po e vesh, është komplet i bardhë dhe ka kushtuar diku të 60 ose 50 euro. Nuk jam e sigur do t'ja vendos çmimet të gjitha kur ta editoj videon, okej? Po e provoj dhe t'ja tregoj. Ta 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 ta. Voilà. Ti e shumë e bukur, Zema. Jam një nëse e bukur? Fustani është shumë e bukur. Fustani ka edhe këtë gjatë ishtë. Ashtë speciale këtu. Po, pjesa e mëndës e bënë shumë speciale, ri shumë bukur në trup, i pusitur dhe materiali është shumë i trash. Shikoni, për të shkurtuar është shumë e thjesht, mund vetëm të apresim dhe e shkurtojmë. Ka edhe bishtin, Zema, shiko. Au! Ja, shumë e shkurtër. Tëm! Okej, atëherë, për çmimin që ka fustani është super, super i bukur dhe me një fustan të tillë madje edhe në altar do shkoja me një vello të gjatë edhe nuk besoj se ka nevoj për asgjë më shumë. Më falë, ndoshta flokët, nuk e di si do t'i bëja me këtë fustan sepse ka këtë pjesën këtu dhe lëshuar do duke pak që diqë. Por, sa pik do t'i japim fustanit? Sa pik? Nëndë. Ka qëfar të pëlqenë dhe qëfar nuk të pëlqenë? Qëgjë është mirë, por material? Materiali të duket pak i trash? Së dikë? Ja, also sitë, des material sitë e nëbësien asë mirë. Vate, ishë musë das anëzë, so, ore? Ja. Kështu. Materiali duket pak si? Hier, wie heißen das zum Tauchen? Ah, okej, si ai materiali për të notuar, shumë i trash, shumë fiber. Ja. Fiber shumë, okej. Gjithse si, 9 pik për këtë fustan, janë super cool. Ky mund të ishte një nga fustanet e mija. Nëse nuk do martoheshim tani në gjendje civile në dimër, pra për 1-2 muaj, mund të kemi dasmën, derisa të kemi gati dokumentat, kështu që vetëm për këtë arsye, unë po e dërgojmë brapsh. Le të shkojmë tek fustani. Fustani dytë. Çfarë mendimi ke për fustanin e dytë? Okej. Fustani i dytë.
Ky ishte fustani i preferuar i Stefanit kur e pam në website. Tha që unë një fustan si ky e kam shumë qef. Dhe është një fustan bust, komplet i gjatë, sirene dhe pjesa më e bukur. Çfarë është pjesa më e bukur e këtij fustani? Ti e shajfë. Kjo fjonguja këtu mbrapa. Ka edhe ripa plastike që mund t'i vendosni. Ka edhe vendin. Ku vendosin ripa plastike? Ja këtu. Por, unë nuk kam gjoks shumë të madhë, kështu që ta shikojmë se si do mëri në trup. Dhe fustani është shumë i bukur, kjo fjonguja mbrapa e bën akoma dhe më të bukur dhe nuk është shumë i gjatë që besoj që nuk ka nevoj që të shkurtojt edhe për mua që jam e shkurtër. Kështu që po e vesh, edhe po jam të regoj se si mëri në trup. Okej, okay, po e vesh këshu me transformim. Unë pak muzik të lutëm. Okej, okay, kjo është fustani i dytë. Atëherë, zemër, i vetëmi problem është që mëri shumë i gjerë. Unë dojë të bëj operacion gjoksin, okej? Okay? Okej. Okay. Okej, okay? Sepse aty të fotoja duket ajo goca me gjoksin. Kupton? Unë jam dakord. Dakord, po ti e paguan. Ha? E paguan ti. Pse? Sepse... Fiesh. Ti do t'i shikosh. Ok, fustani për ndryshe shumë i bukur, shumë klasik. Vetëm ky është problemi im, dhe fustani është small, unë jam zakonisht extra small. Pjesën tjetër rri shumë bukur në trup dhe copa është pak copë e trash dhe e fort që të mbledh komplet. Nuk e di nëse do të mbaja, do të ngushtoja pak, kështu. Edhe do ishte një fustan shumë i bukur, por çështja është prapë që ne do martohemi tani që është ftohtë. Edhe mua do më duhet të vesh një xhaket dhe ndoshta nuk do ngjaj të bukur edhe kjo pjesa e fjongës këtu nuk do ngjaj të bukur nëse do vendos një xhaket. Kështu që besoj që do mbaj. Do ta kthej fustanin si të duket Stefan? Shumë mirë, shumë mirë. Çfarë të pëlqen më shumë? Kjo është shumë ëmbël. Shumë ëmbël ëmbël. Po. Më pëlqen shumë, por fustani është pak tepër i madh. Tepër i madh këtu te kjo pjesa. Kurse të pjesa këtu... Në përditësi të e prema, se më. Se? Këtu së është ima? I gjatë? Po i gjatë e kam unë, fajnë se jam e shkurëtër. Okej, okay, sa pikë do t'i jape fustanit? Tet pikë. Tet? Okej, okay, dhe tet është një numër shumë e mirë. Okej, okay, mbyllim me tet pikë dhe shkojmë të këfustani i tretë. Fustani i tretë. Kemi, kjo është i parafundit, kemi... Wow, ja, ma ein Loch in der Decke. Po, kemi një vrim që bie. Okej, okay, kjo fustan nuk është shumë stili im, por më bëri për shtypje dhe e morë. Okej. Okay. Pushi. Atëherë fustani është me këtë pjesë. Fustani është nga Rusia. Po. Do vendos edhe një nga këto kapelet zemë me push dhe do dalim me këtë fustan. Gjithmonë bëjtemi tek sirena, tek këtë fustan kemi këtë astarin deri këtu dhe përsa është mëjt e i dukshëm. Ka goxha copë, copa është e shëndrichme, mëndafsh, zemë, saten. Tani nuk e di se sa rehatshme do jetë këtu sipër, duket shumë i bukur, por... Ndoshta për ndonjë foto, do ta merja këtë fustan. Jo për ta veshur në dasëm, gjithsesi, po e provoj se këtë nuk e kam provuar dhe le ta shikojmë se si merr në trup. Çfarë mendon ti se për këtë fustan? Tani, pa e provuar. Unë nuk jam i sigurt. Se? Duket pak çuditsh. Okej, po e provoj. Atëherë do t'ju tregoj se si merr në trup, okay? Mhm. Ta-da! Si një princesh ndihem e këtë fustan, komplet më ndafsh, edhe mund të agrej këtë pjesën këshu, se të sopa është pak më e but. Më pëlqen! Pa qka se nuk do të adishja në dasë më time, është një fustan shumë i bukur. Ndihem dhe më e lirshme, sepse fustani është pak më e lirshme atë poshtë. Shfar me ndonë për këtë pjesën këtu? Nuk jemi sigur, zema.
Shiko pa fluturoni. Okej, okay. Mendoj që gjithsesi është një fustan shumë i bukur dhe puthitë shumë mirë në trup për masën që ka, është masa small dhe jo masa extra small. Nëse ndoshta do vinim një varse shumë të bukur këtu, por gjithsesi nuk është një fustan që unë do ta vishja në dasmën time, ose ndoshta nëse do bëja një photoshoot me shumë fustane nusesh, ndoshta do ta merja edhe këtë për andi nga fundi tek dasma ime. Çfarë pikës do t'i japim Shtefi? Shiko, t'ja u tregoj dhe bishëm, një sekund. 6. Gans lande dhe? 6 pik? 6 pik. Okej, okay, mirë, 6 pik për këtë fustan është okej. Okay. Fustani ka kushtuar vetëm 30 euro, kështu që besoj për 30 euro është një super big thumbs up. 30 euro? 30 euro. Nuk është shumë. Shumë. Okej, okay. Je kuriozi të shikosh cili është fustani fundit? Mhm. Okej, okay, shkojnë të fustani i katër. Stefani që ka miramat shumë i mirë. Ne duhet i bëjmë gjithmonë video të bashkë tani, okej? Okay? Mhm. Fustani i katër edhe i fundit është diçka më e thjeshtë. Këtë fustanin nuk e kam provuar, thjesht e pash kur e hapa, por është një fustan shumë i thjesht. Për ju nuset që në gjendje civile doni të vishni diçka shumë të thjesht. Pra, materiali po ashtu është siren, është këtu shumë i hapur, nuk e di se si do mëri, por mëngët i ka pak puf dhe komplet krem të lëshuara, edhe këtu kemi edhe kopsat shumë të lezeqme për të mbyllur. Duket i bukur, da me thëmë për stilin tim një dhe një fustan si kjo, në gjëndje civile do ishte super okej. Okay. Nuk e di qëfar me ndonë ti, por unë me një diçka të tilë dhe me një velo të barë do isha super okej okay për në gjëndje civile. Just for the standards, I'm this would be all okay for me. Okej, okay, leta provoj fustanin e fundit dhe leta shikar se si mërë në trupë. Okej. Okej, okay, unë mendova se këtë fustan nuk mund ta vishni me recipeta, por unë kam vendosur recipeta dhe nuk duken, kështu që besoj që është okej. Okay. Ndoshta për ju që keni më shumë gjoks, do duket më bukur këtu, ose ndoshta edhe më i parehatshëm, sepse unë që nuk kam gjoks, nuk duket gjë, duket dras. Okej, okay, atëherë vetëm një gjë që më pengon është kjo këtu zemër. Pas. Das einzige, das mir nicht gefällt, ist das hier. Ja, das verstehe ich. Das sieht auch ein bisschen merkwürdig aus. Po, deri këtu është fustani transparent dhe pastaj është pak më transparent, po duket shumë shumtuar. Ose ti ishte e gjitha, dhe kjo është një ndër arsyet pse unë këtë fustan nuk e kam mbajtur, se për ndryshe më rrit shumë mirë. Veli është një fustan shumë i thjeshtë dhe i ngushtë. Por, edhe... Këta? Das hätte man vielleicht innen verstecken können mm-hmm. oder sowas. Das sieht ein bisschen po, merkwürdig aus. Këto qepje, këtu e ke fjallin. Shiko si duke, ndërsë po, mund ta qep të ndryshe. Dhe me thënë, mua më pëlqen pjesa e krave, mm-hmm. më pëlqen pjesa e gjoksi që shumë klasike, shumë atjesht, po ashtu edhe moderne. Ja, zema. Por, Këtu, është perfekt. Okej. Okay. Okay. Kur ka lëmë, po është? Këtu është... Ka disa probleme. Po, nuk e kuptoj pse e kanë qepur kështu, sepse e kanë shëmtuar komplet fustanin. Sepse dhe brapa shumë i lezetshëm, ri shumë bukur, por që... Sa pik? Këtu... 9. Okay. Këtu 4. Okej. Okay. 9 plus 4, 13, pjesë për 2, 6.5. 6.5. Perfekt. Okej, okay. Cili është fustani jo ti preferuar? Unë mendoj që fustani i parë. Fustani i parë, edhe unë për atë do thosha, kështu që dhe fustani më pak i preferuar, edhe pse ky ka këto probleme, unë do thoja ai rusi, fustani i rus, pa, më pak. Mhm. Edhe nuk është shumë stili im. Mhm. Dhe nëse kjo do kishte këtë pjesën e qartë, ndoshta do ishte i preferuari, por nuk e ka, kështu që nuk është. Okej, okay, shpresoj që video ju ka pëlqyer, do t'ja ulet të gjitha linqet poshtë, që ndoshta ndonjë nga ju që martohet në gjendje civile, do që mos të harxoj shumë lek, por edhe diçka të bukur, kështu që do t'i keni të gjitha fotot edhe linqet poshtë te description box. Shumë faleminderit që i komentove fustanet e mi dhe që bërë pjesë e videos time. Ju dua rokitje për Stefani. Yeah. Si ndihesh ti kur më shikon me fustan të bardhë? Unë ndihem shumë
emocionuar. Oh, zemra ime. Okej, okay, tako mi në video në radhës. Ciao!